Ish-ministri Mjedisit Lefter Koka dhe ish-deputeti socialist Alqi Blako kërkojnë pafajsi nga gjykata, zbatuan vetë ligjin, akuzat janë politike. Arestohet autori i shpërthimit me tritol të hotelit në Saran, 37-vjeçari, është djali njërit prej pronarëve që kishte konflikt pronësie. Sali Berisha refuzon thirrjet për akte dhune në protesta, që ndresa dhe revolucioni pajisor do të çojnë opozitën drejt fitores. Niveli i lindjeve në Shqipëri është më i ulët në Europë. Ekspertët japin alarmin se shpopullimi do të përkeqësojë skemën e pensioneve. Ora 19, mi mbrëma. Ky është edicioni i qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve shkojmë me radhë. Ish-ministri Mjedisit Lefter Koka dhe ish-deputeti socialist Alqi Blako, të akuzuar për inceneratorin e Elbasanit, kanë kërkuar pafajsi nga gjykata. Ata pretendojnë se kanë zbatuar vetëm ligjin dhe se akuzat janë politike. Ndërkohë nesër, gjykata do të vendosë kalimin ose jo për gjykim të dosjes për inceneratorin e Fierit. Pas një jave, gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar do t'jap vendimin përfundimtar nëse dosja për 10 të pandehurit dhe 2 kompanit e vendosura nën sekuestro për inceneratorin e Elbasanit do të kaloj apo jo për gjykim. Seanca e sotme u shty pasi togat e zeza ishin në pamundësi për të dalë me një verdikt të tillë, nisur nga volumi i lartë i fashikujve të kësaj dosjeje. Ndërkohë, palambrojtëse këmbgulli në rrëzimin e akuzave. Të gjithë avokatët kërkuan pushimin e çështjes. Dhe në alternativë, nëse gjykata nuk vendos pushimin e çështjes, do të kaloj me gjykimin e shkurtuar. Mbrojtësi ligjori Klodian Zotos, njërit prej pronarëve të djegësit e Elbasanit, pretendon se vepra penale është parashkruar, pasi është hetuar nga gjykata e Elbasanit. Ka parashkrim të veprave penale, ka një hetim të bërë nga Elbasani, ka mungesë dukshme të provave dhe të fakteve që e bëjnë Elbasanin çështje penale. Gjithë ju merrni kamerat, shkoni në Elbasan dhe keni për ta parë që është një super vepër me vlerë më të madhe se sa shteti shqiptar ka investuar. Seanca paraprake zgjati disa orë, ndërsa mësohet se brenda sallës së gjyqit, ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka është shprehur se procesi gjyqësor ndaj tij është montuar dhe akuzat janë politike. Në këto kushte, avokati i tij Fatmir Braka kërkoi pushimin e akuzave. Ish-ministri akuzohet për korrupsion, për pastrim parash dhe shpërdorim detyre, pasi SPAK pretendon se ai ka marrë një rishfet prej 4.9 milion eurosh. Të njëjtën logjikë juridike ndoqi edhe ish-deputeti socialist Alqi Blako, po ashtu i akuzuar për të njëjtat vepra penale, duke deklaruar se nuk ka pasur asnjë rol dhe se të gjithë koncesionin e kanë realizuar antarët e komisionit. Si Blako edhe Koka kanë këmbgulur në pafajsinë e tyre, duke theksuar se kanë zbatuar ligjin. Ndërkohë, nesër pritet që për djegësin tjetër, atë të Fierit, të ketë një vendim nëse kjo dosje do të kalojë apo jo në gjykim. Policia arrestoi autorin e hedhjes në erë të hotelit në Bregdetin e Sarandës. 36-vjeçari, i cili terrorizoi gjithë qytetin, është identifikuar nga kamerat e sigurisë. Ai është djali i njërit prej ortakëve të biznesit dhe me sa duket kishte vendosur takmerrej pasi gjykata i kishte kaluar pronësinë në hotelit pronarit tjetër. Ky është autori i dyshuar i shpërthimit të fuqishëm me tritol tek Hotel Bizanti, që terrorizoi banorët e Sarandës një ditë më parë. Sotir Çabiri, djali i bashkëpronarit të biznesit Spiro Çabiri, u prangos vetëm pak orë pas shpërthimit fuqishëm nga uniformat blu për veprën penale shkatërrimi pronës me eksploziv me pasoja të rënda materiale. 36-vjeçari u identifikua nga kamerat e sigurisë rreth zonës, teksa vendosi sasinë madhe të lëndës plasëse. Në cilësinë e provës materiale hetuesi sekuestruan rrobat që përdori autori, 3 celular, si dhe sende të tjera që u gjetën në vendin e ngjarjes. Shkak u bën konfliktet e vazhdueshme të pronësisë. Prej vitit 2002, Spiro Çabiri dhe Dimitër Evangeliu ishin në proces gjyqësor për pronësinë e hotelit. Biznesi i rezulton i regjistruar në QKB në bashkëpronësi të Spiro Çabirit dhe Mangjel Shtukës me administratore shtetasen Miranda Çabiri. Por si pas vendimit të gjukatës, 90% e pronsis i kishte e kaluar Dimitër Evangeliut dhe 5% dy ortakve të tjerë. Ky vendim, duket se ishte dhe arsyeja pse 36-vjeçari e hodhi në aero hotelin dykatësh. Ngjarja ndodhi rreth orës 5:55 minuta të mëngjesit të së hënës në bulevardin kryesor.
Sotir Çabiri vendosi rreth hoteli 30 kg tritol, duke e rrafshuar totalisht objektin. Hoteli një nga më të vjetrit në Sarand, ndodhej në vijin e parë të bregut të detit dhe ishte ndërtuar që në vitin 1996. Autoritetet belge kanë arrestuar një prej personave më të kërkuar nga drejtësia në Shqipëri. Ai është Leonard Duka, i identifikuar si drejtues i një grupi të strukturuar kriminal. 37 vjeçari, i njohur për rivalitetin me atë që ka ofkën mbreti i lojrave të fatit Ervis Martinaj, akuzohet për vrasjen e policit Santiago Malko. Arrestohet i shumë kërkuar i Leonard Duka. Pas tre vitesh në arratia i është kapur në Belgjik pas i akuzohet nga prokuroria e posaçme si një nga autorët e vrasjes së ish efektivit Santiago Malko. Sipas policisë, 37 vjeçari është prangosur në periferi të Brukselit në një banesë private ku fshihej prej kohësh. Leonard Duka është shpallur më herët në kërkim ndërkombëtar, pasi ndaj tij gjykata e posaçme ka caktuar masën arrest me burg për vrasje me paramendim dhe armbajtje paleje të kryera në formën e grupit të strukturuar kriminal. Duka dyshohet se është një nga autorët e ekzekutimit të Santiago Malkos, ky i fundit mik i ngushtë Ervis Martinajt. Vrasja ka ndodhur në gusht të vitit 2019 në rrugën Xhamfize Keko në Tiranë. Drejt makinës së 26 vjeçarit u qellua me breshëri automatiku nga një tjetër makinë lëvizje. Leonard Duka është një nga armiqtë e mbretit të lojrave të fatit Ervis Martinaj. Grupet rivale shpeshher janë përplasur duke shënuar edhe viktima. Një nga të vrarët e parë të rivalitetit mes tyre ishte pikërisht polici Santiago Malko. Por edhe pas atentatit me tre viktima në Fushkruj, dyshohet se qëndron pikërisht klani Duka. Ky grup madje shpeshher ka tentuar eliminimin e Ervis Martinajt, por pa sukses. Aktualisht mbreti i lojrave të fatit rezulton i zhdukur dhe janë dy pista në hetim. E para është ajo e inskenimit, ku dyshohet se Martinaj është gjallë por i tërhequr nga bota e krimit, dhe pista tjetër është ajo që mund jetë vrarë nga klani i Dukve. Për vrasjen e Malkos deri më tani është dënuar vetëm Blendi Teta, konkretisht me 25 vjet burg, ndërsa në kërkim vijojnë dijen vëllai i Leonard Dukës, Erlis Duka, si dhe bashkëpunëtorët e tjerë Oltian Loga, Fatmir Hyseni, Dritan Agaj, Aleksandër Maxhaku dhe Gjoni Nica. Referuar dosjes hetimore mësohet se ekzekutori dyshohet jetë Fatmir Hyseni, ndërsa vëllezrit Duka kanë patur rolin e organizatorëve. Autoritetet shqiptare po punojnë për ekstradimin e 37 vjeçarit Leonard Duka në mënyrë që ai të përballet me drejtësinë për krimet e kryera. Arrest me burg pa afat ka vendosur gjykata e posaçme për Ergys Ametaj, ndërsa burg me afat 30 ditë, togat e zeza kanë dhënë për dy të arrestuarit e tjerë, Andi Basha dhe Gëzim Kusi. Të rinë u kapët nga policia pasi tentuan të mashtronin një person duke i kërkuar 40.000 euro. Sipas dosjes hetimore, tre të rinë i kërkuan shumën e madhe një qytetari, ky fundit i afër me një administratori të një kazinoje në Tiranë. Të arrestuarit i thanë qytetarit se parat ishin porosi e kreu të kadastrës Artan Lame. Gjithashtu në komunikimin e të rinëve përmenden edhe bajrat e Shkodrës, ku sipas mesazheve janë këta që vendosnin për gjobat. Qytetari pasi pikasi se ishte mashtrim lajmëroi me njerë policinë. Ndërsa Partia Demokratike po përgatitet për protestën e tretë, Berisha premtoi se Revolucioni pajësor, si që quen a i, do të qoj opozitën në fitore. A i refuzoi aktet e dhunës, por paralajmëroi për balje të ashpër për çështjen e vulës së Partisë Demokratike. Partia Demokratike vendosi të thrasë mbështetësit e saj në protest në datën 3 mars, datë në të cilën gjykata e apelit pritet të vendosë për fatin e vulës dhe logos së PD-s. Gjatë mbledhjes së kryesisë, kryetari Sali Berisha paralajmëroi se demokratët do të përballen me çdo që u merr siglën e PD-s. Ne kemi vendimin e gjykatës. Ata që duan na përjashtojnë ne do përballen me ne. Demokratët nuk kanë normend as të tërhiqet nga zgjedhjet, nuk kanë normend as të dorëzohen. Ky është revolucion. Përveç tubimit të 3 marsit, opozita do të protestoj sërish të enten për para parlamentit. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shfrytëzoi mbledhjen e kryesisë për të sqaruar se betejë e opozitës kundër majorancës socialiste dhe kryeministrit Edi Rama do të kërkoj kohë. Revolucioni paqësor fiton. Fiton do ndurim. Por absolutisht fiton dhe fiton në mënyrë të sigurt.
Berisha ju kundër përgjigje dhe të gjithë zërave që kërkojnë një aksion radikal të opozitës. Qendresa është forcë, dhuna nuk të sjell në objektivat që kërkojmë. Ne nuk shkojmë tek forca, sepse të shkosh tek forca do thotë të synosh të marrësh pushtetin me forcë, që në këtë moment kjo parti asgjë s'on vetë. Nuk jemi ne parti e pushtetit me forcë. Në datën 3 mars, gjykata e apelit do të mblidhet për të shqyrtuar vendimin e gjyqtarit Agron Zhukri, i cili legjitimoi kuvendin e 11 dhjetorit të thirrur nga Sali Berisha. E nëse ky vendim lihet në fuqi nga apeli, atëherë Berisha regjistrohet në zgjedhje si kryetari i PD-s. Nëse jo, atëherë të drejtën për të regjistruar PD në zgjedhje e ka Lulzim Basha. Dy persona janë arrestuar dhe një tjetër është shpallur në kërkim nga policia pas protestës së opozitës që u zhvillua dje përpara parlamentit. Ata akuzojnë për kundërshtim të punonjësve të policisë, goditje për shkak të detyrës, prishje të qetësisë publike, si dhe shkelje të rregullave për lëndët plasëse. Njëri nga të arrestuarit ishte më herët në kërkim nga policia e Krujës për vepra të tjera penale. Pas ditën e djeshme protestuesit u përplasën fizikisht me policinë për shkak se tentuan të çanin kordonin policor dhe të futeshin brenda mjediseve të parlamentit. Pasi u bllokuan nga uniformat blu, mbështetësit e opozitës odhën kapsolla dhe lëndë plasëse në drejtim të forcave të rendit. Përpasoi, tre policë u lënduan lehtë, kurse njëri prej tyre pati dëmtime në pjesën e syve. Shqipëria po përballet me një rënje rekord të numrit të lindjeve. Kjo dukuri që vjen kryesisht për shkak të emigracionit të lartë, pritet të sjellë, sipas ekspertëve, pasoja të rënda edhe për skemën e pensioneve. Tre vitet e fundit po shtojnë alarmin se shtesa natyrore e popullsisë po shkon drejt zeros. Të dhënat më të fundit të vitit që lan pas tregojnë se shtesa natyrore e vendit ishte 675 persona, më e ulta historike. Për jashtim bën vetëm viti 2021, ku patëm një tregues negativ të shtesës së popullsisë për shkak të numrit të lartë të vdekjeve. Shkaku kryesor i këtij fenomeni është emigracioni. Duke shtuar emigracionin neto, i cili duhet të jetë në nivelet e 30-40 mijë vetave, kemi një paksim të popullsisë dhe pra kemi një paksim të popullsisë. Ky paksim i popullsisë vjen edhe nga emigracioni, por kemi dukurinë e rënjes drastike të numrit të lindjeve. Nësi do t'i referohemi numrit të lindjeve, ato arritën në 23.000 në vitin 2022 ose 13.5% më pak se vitin 2021. Edhe ky tregues është më i ulti në dy dekadat e fundit. Shifrat e vdekjeve ju rikthyen niveleve të mëparshme me 22.000 ose 37% më pak se vitin e kaluar. Ishte rreth 3.2 në vitin 1990 dhe vitin e kaluar ishte 1.34. Por duhet kemi parasysh se për të riprodhuar shoqëria në nivelet të zakonshme duhet 2.1. Pra, nga 1.34 ne kemi nivelin e fertilitetit më të ulët në Evropë. Ekspertët prekohsh kërkojnë rishikimin e skemës së pensionit, e cila në vitet në vijim do të thellojë më tej deficitin. Pas 20 vjecësh, kur të jenë gati për të punësuar, do jetë më pak se 20.000 veta, kurse numri atyre që dalin pension është mbi 20.000 veta, mbi 20-25.000 veta. Atëre kemi një skem pensioni e cila duhet parë që sot. Qeveria ka paralajmëruar se do të rrisë pagën minimale për ta çuar atë në kufin të 40.000 lekve. Një lëvizje kjo që shkon në favor të skemës së pensioneve, por ekspertët thonë se kjo mas është e pamjaftueshme. Një alarm i përsëritur për shpopullimin e Shqipërisë, sidomos për rikjen e të rinjve, por sigurisht më në dukje dhe theksin te kjo temë e vën kryesisht forcat opozitare, deputetët e Partisë Demokratike dhe të opozitës përgjithësi. I ftuar në studio është zoti Flamur Hoxha, deputet i Partisë Demokratike. Më mbroma më së herët në studio. Atëherë, e thash që opozita prej kohësh e ngrë këtë alarm, qeveria po e zbraz Shqipërinë, të rinjt po ikin. Do t'ju bëj një pyetje, ju mendoni se kjo është një dukuri vetëm e Shqipërisë apo pjesa e asaj dukurie që ka prekur tashmë sidomos vendet e Ballkanit? Kjo në fakt është një dukuri që ka një nisja e kësaj dukurie ka të bëjë me ta quajmë një pandemi që ka kapur Shqipërinë mbas 2013-s. Pra janë politikat graduale që kanë bërë që sipas deklarimit që pam rreth 13% më pak lindje. Që normalisht Shqipëria ka qenë një vend që ndryshe nga vendet e tjera të rajonit apo të Evropës, që ka pasur rritje të popullsisë dhe kjo është ai këmbana e alarmit e fundit që tregon mungesën e shpresës
në Shqipëri rritjen e emigrimit dhe të migrimit dhe shpopullimin e Shqipërisë. Dhe kjo ka një analizë të gjatë, e cila ndoshta nuk kemi shumë kohë ta bëjmë, por nëse qeverisja në mandatin e tretë nuk i dedikon politika për pasur mundësinë që shqiptarët të rinj të rrinë në Shqipëri të kenë paga dietoze, të kenë mundësi të leta financiare për të krijuar familje dhe për të pasur mundësinë mos ta pasur emigrimin si vetëm në shpresë, ku sot në Shqipëri ne mund të flasim gjërë, qoftë biznesi ka mundësi, pa mundësi, qoftë të rinjt nuk kanë shpresë, qoftë edhe politika e cila ka parë brenda kornizës së saj të xhamt, brenda kryeministrisë apo brenda kabinetit qeverisës, ku asnjëherë nuk ka marrë në konsideratë edhe problemet që ka shprehur opozita, qoftë në parlament, apo qoftë edhe në jetën. Unë e thashë në fakt është një duguri që ka prekur gjitha vendet e Ballkanit, por megjithatë, eci me çështjet e tjera të ditës së politikës së ditës. Ju jeni, për ata që ndoshta nuk ju njohin, pjesë e grupit të deputetëve të Partisë Demokratike Zyrtare. Po. Ata që njihen si të grupit të Ali Bejit dhe të Bashës. A ishit dje në protest? Unë ndjeshe në seancë parlamentare. Kishim seancë brenda në parlament. Jo, dy pyesja për në fakt për protestën e ditës së shtunë. Protestet ditës unë nuk kam qenë në protestën e ditës së shtunë, sepse mendoj që ne në radhë parë duhet të protestojmë brenda vetes. Ne të gjejmë një ekuilibër, bashkëpunimi për të qenë bashkë si opozitë e bashkuar siç ishin në 25 prillit, për të bërë më shumë se ç'bëm 25 prill, qoftë me protestë, qoftë me politikë në parlament apo me qytetarët në qarqit ku përfaqësojmë, dhe për të dhënë mundësi shpresë shqiptarët që të shtohen, të jenë 10.000, 100.000, 1 milion shesh. Nuk është e qartë. Nuk është e qartë ndoshta për publikun ende nëse grupi juaj pa. Do të paraqitet në zgjedhje apo jo, do të nxjerrë kandidatët në të gjitha qytetet apo jo. Ka dilema ende në grupin tuaj, më sa duket. Ne kemi bërë propozimi direkt dhe unë në çdo studio dhe me çdo koleg që kam diskutuar dhe me kolegët e grupit ton parlamentar kemi qenë të qartë që në fillimin e kësaj përplasje brenda Partisë Demokratike, ne nuk kemi dashur kurrë që Partia Demokratike ta ndajmë. Nuk kemi krijuar struktura paralele, nuk duam të dalim me dy kandidat, por vetëm e zgjidhja është që ne të pranojmë që kemi një parti demokratike dhe të gjejmë ekuacionet siç janë i kemi transmetuar me platformat e bashkëpunimit që kanë bën kandidat të Partisë Demokratike fitues në 61 bashkitë. Pik. Dhe realisht në fakt nuk po duken këto shenja bashkimi. Ajo që bie më shumë në sy me kalimin e javëve dhe të muajve është që pjesë ose individ nga grupi juaj po shkojnë te grupi tjetër, te grupi drejtuar nga Sali Berisha. Kjo pastaj ka do një analizë të thellë, sepse në këtë rast unë nuk mendoj që përderisa unë jam pjesë e institucioneve të Partisë Demokratike, nuk mendoj dhe nuk besoj që ne duhet të kemi mendësinë për të shkuar te grupi apo te grupi tjetër. Në momentin që ne jemi në një krizë, e cila është edhe për shumë arsye të ardhmës të Partisë Demokratike, dhe unë jam nga ata të cilët besoj që unë shoh pak më larg dhe duhet të shoh larg ta shoh Partinë Demokratike më të madhe. Jo një parti të vogël të momentit, çastit, ndoshta deri diku, edhe humse apo jo të bashkëpunuese apo më e fortë për të dhënë shpresë shqiptarëve për ta votuar. Faleminderit që ishit në studio, ishte Flamur Hoxha, deputet i Partisë Demokratike, pjesë zyrtare të saj, ecim tej. Katër zyrtarë të bashkisë Dimalit u arrestuan me urdhër të prokurorisë së posaçme në akuzën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës. Në prangë ran drejtori zyrës urbanistikës, ish shefi i transportit dhe dy në punës të tjerë, po ashtu arrestuan dhe dy punonjës të një zyre private. Arrestimet erdhën pas një kallëzimi të bërë nga një banor i cili pretendoi se bashkia i mori pronën për një vepër publike, por në fakt ia dha padrejtisht dikujt tjetër. Drejtori i kadastrës, Artan Lame, tha sot se në gjithë vendin janë 75.000 objekte që nuk mund të legalizohen. Këto objekte nuk do të prishen, por do të përfshihen sipas tij në një skedar digital për të trajtuar rast pas rasti sipas projekteve të zhvillimit. 75.000 objekte në të gjithë vendin nuk e përfitojnë dot lejen e legalizimit. Kreu i kadastrës Artan Lame në një bilanc të bërë në Komisionin e Ligjeve shpjegoi se këto objekte nuk legalizohen dot për shkak të zonave ku ndodhen. Nëse nuk legalizohet për këto arsye që thash, regjistrohet në këtë skedarin digital dhe nuk prishet. Në momentin që ka dy shanse aty, ose kur të ketë shteti një projekt në atë zonë aty, do përfshihet, do i shkojë tje dera, do i trokitet, do i thuhet, vllah,
ti nuk legalizohesh edhe prandaj futur në skedar, atëherë përfiton një nga këto mënyra që parashikon ligji. Trajtimin financiar, trajtimin me banesë, trajtimin me qira, kështu me radhë. Pra nuk prishet asnjë objekt kot, sot do e prishim sot. Prishet ditën që shkon një projekt Kedera. Sipas Artan Lames, procesi i legalizimeve të objekteve të tjera është drejt fundit. Si vjet kemi arritur në shifrën komplesive 243.000 legalizime të bëra, ka rënje si vjet, nga 24.000 vitin e kaluar në 19.000-20.000. Unë gjykoj që kjo është gjëja më pozitive që kemi arritur deri tani, kjo rënje, sepse tregon që përfundimisht edhe kazani legalizime po përfundon, kategoria e objekteve që presin legalizimin, unë janë rreth 40.000, që do të thotë për 2 vjet të tjera, mbyllet për pjesën që ka hyrë në proces. Por opozita e akuzoi majorancën se legalizimet po i përdor për fushat elektorale, ndërsa kritika pati edhe nga deputeti socialist Pandeli Majko. Si mik e dua fort, por si drejtor të kadastrës, është ajo shpreha që kush të do të rre. Dhe mbjen të rra, faktikisht. Kur shoh dhe vlerësoj nga komunikimet situatën e regjistrimit pronësisë në qarqet tilla siç është qarku i Kuksit. Sa i takon rivlerësimit të pasurisë, Artan Lame tha se proceset të tilla nuk duhet të hapen më, por duhet ulur taksa e banesës. Nga Dubai, Edi Rama ka përthirrje që t'u besohet më shumë grave. Në forumin botror të qeverisjes, kryeministri ka nënvizuar se gratë kanë shanse më të mëdha se burrat për t'i realizuar punët që u ngarkohen. Në samitin botëror të qeverisjes që po zhvillohet në Dubai, kryeministri Edi Rama i takoi të fliste për gruan. Për përbërjen e kabinetit qeveritar nga 70% gra, Edi Rama tha se qëllimi nuk ishte për të krijuar një model, por për të përmbushur angazhimet e ndërmarra nga Partia Socialiste. Mund ta dëshmoj sipas përvojës sime se shanset me gratë për të i realizuar gjërat janë më të larta se sa me burrat. Nuk pretendoj që ky është një model për të gjithë. Thjesht flas për Shqipërinë. Më duket shumë interesante që edhe pse burrat kanë këtë namin se janë të fortë, se ju qëndrojnë bindjeve të tyre, ata janë më të prirur që t'i thonë po autoritetit të një burri tjetër pa e diskutuar, por në të njëjtën kohë nuk janë të mirë për të dhënë rezultate. Me gratë është ndryshe. Edhe pse kanë namin se janë më të nënshtruara, jo, ato ta thonë. Kur vjen fjala për pasjen e rezultateve, sërish mendoj që gratë janë më të besueshme se sa burrat. Të rëndësishme veçon transmetimin e dijeve dhe eksperiencave nga gruaja te gruaja. Është e rëndësishme që gratë në të njëjtën kohë të mos bëhen vetëm konsumatore të ndryshimit, por edhe promovuese të ndryshimit për të marrë më shumë vajza, më shumë gra, për të quar në nivellet e sipërme dhe jo të marrin pozicione dhe të shëndrohen në ferë pastaj për njëri tjetrin. Me zëvendës presidentin dhe kryeministrin e Emirateve të Bashkuara Arabe, Mohamed Al Moktum, Edi Rama në shkruajnë marrëveshjen për zhvillimin dhe modernizimin e qeverisjes, ku një nga pikat është mbështetja financiare për realizimin e projekteve të digitalizimit. Atmosfera e Shën Valentinit këtë vit në Shqipëri duket se është më e vakët, ishte më e vakët se asnjëherë. Dyqanet e luleve janë thuajse bosh, ndërsa festa nuk ndihet në rrugë apo në kodrat e liçenit. Megjithatë, edhe këtë 14 shkurt nuk munguan dhuratat mes çifteve. Kriza ekonomike ka prekur edhe festën e Shën Valentinit. Ndryshe nga vitet e kaluara, ku 14 shkurt i festojë masivisht, këtë herë atmosfera festive është zbehur. Kodrat e liçenit apo dyqanet e luleve, dikur të mbushura me njerëz, sot janë thuajse bosh. Kriza e ka prek aq shumë sa s'ka ku shkoj. E shoh se nga vjeçmja deri në simjeçëm, me fjalë ka pasur për gjysë mu, më tepër. Sa që gjithë rinje kanë hikë gjithë jashtë, kështu që kush do blenë tani, do blenë pleqtë. Ajo që s'ka lekë nëjë shumë, do blenë edhe karafilin që është pak më lirë. Po faktikisht, trëndafili është për këtë ditë. Po për ditë nuk ka, so si Shën Valentin kemi shitur ca. Marin të gjithë, edhe të moshuarit, edhe pensionistët. Edhe ata kanë ardhur kanë marrë një, po marrin të mbjella pensionistët, nuk marrin kështu. Të rinë marrin trëndafil, një karafil. Ata që kanë zgjedhur të festojnë në mënyrën e tyre kanë qenë të moshuarit, të cilët pavarësisht moshës vijojnë dhe kujtojnë Shën Valentinin duke shkëmbyer dhurata. Është rastësi
që kemi dal, mas 26 vjeces, na korespondoj dita e Shën Valentinit. Ne ju urojmë të rive, të keni shumë fat, jetë lumtur, nuk festohej, nuk njifej, nuk njihej fare, nuk njihej. Figuronte si fest, dhe më thënë Shën Valentini, flasë para 90-s, atër kemi që të rinë, tani jemi të moshuar. Ne festojmë çdo vit. Lule dhe hame një drekshë. Shumë lule. Urime më i bukur për gjithë shqiptarë do tjetë vetëm dashuri dhe paqe. Ndërsa të rinjt janë më të rezervuar në festimet e kësaj dite. Kemi ndarë arsyesisht se ne jetojmë në Itali. Pastaj Shën Valentini një ditë është thjesht të rinjt dalin, festojnë. Nuk ka se ka një gjë veçantë. Rastësi në fakt se dhe bashorti im ka pushim edhe dolëm sot. Besoj se dashuria është çdo ditë vitit, kështu që një ditë. Me që kemi dhe fëmijët i argëtojmë pak sot këtej. Koha e bukur. Shën Valentini besohet se ka origjinën tek historia e një prifti që kurorëzoi dashurinë e pamundur mes dy të rinjve. Që pas viteve 90 edhe në Shqipëri kjo datë është kthyer në një fest. Përfundon këtu edicioni qendror i lajmeve për sot e martë 14 shkurt. Ju urojmë përmbajtje.